Pas 20 ditëve ishte përndjekurit kanë marrë vendimin për t'i dhënë fund grevës së urisë, kreu ishte të persekutuarve dhe burgosurve politik Fatmir Hoxha, tha se kauza ja ka dalë të sensibilizoj opinionin, ndërsa shtoi se betejë e madhe sa po ka nisur. 20 ditë nga greva urisë, heshtë e qeverisë Rama. Nuk është dakord që të dënohen krimet e komunizmit në Shqipëri. Sot fillon betejë më e madhe, sot fillon lufta më e madhe. Ne kemi ngritur grupin e punës dhe do hidhemi në teren. Por ta di mirë, zoti Rama, se ardhja e papës të Vatikanit në Shqipëri do t'i japi një mësim shumë të madh. Ajo ditë do jetë me protestat fuqishme në qoftë se parlamenti shqiptar nuk fillon dënimet e krimit komunizmit. Ndërsa një nga ish-grevistët tha se demokracia ndihet e kërcënuar nga revanshi i kryeministrit Rama, i cili kërkon me domos të risjellë në kujtesën e shqiptarve figurën e diktatorit Enver Hoxha. Të kërcënuar seriozisht nga revanshi enveristi kryeministrit Rama, që kërkon të rehabilitoj figurën e Enver Hoxhës për të përligjur vazhdimësinë e asaj mënyre qeverisje që mirazhet e tij të sëmura po kërkojnë të imponojnë qeverisë shqiptare. Jemi të vendosur të çojmë deri në fund impenjimin ton përballë kombit, historisë dhe brezave të ardhshëm për dënimin e krimeve të komunizmit në mënyrë që e shkuara e hidhur të mos përsëritet më kurrë. Vendimi për mbylljen e grevës së ishte përndjekurve politik erdhi pas takimit me kreun e shtetit Bujar Nishani edhe me dy këshilltarët e kreut të kuvendit Ilir Meta, Emiliano Aleksi dhe Lorenz Vangjeli.